Besimtarët e fejës të krishterë kanë festuar Pashkët si një nga festat më të rëndësishme të kësaj feje. Sot në kishën Angel i Rojës në Ferizajt umbajt mesha përmbyllëse dhe falenderuese. Mikel Sopi, famulitar në këtë kishë, tregoi për zanafilën e festës së Pashkëve dhe ku është rëndësia e kësaj feste për ta. Festa Pashkën është festa ma madhe krishterë që kremtojmë dhe gjithere është koha para përgatitore, janë 40 ditë agjerim lutje, pak një kohë më intensive e përgatitjes për t'i përjetuar. Atëherë edhe mesazhet e ditën e festës së madhe të Pashkëve dhe përfundon faktikisht me të hënën e Pashkëve. Pashkët kremtohen gjithashtu ditën e diel, është kur kujtohet ngjarja e ngjalljes së Jezu Krishtit, ku besimtarët e falendrojmë Zotin për një dhuratë këtij transformimi që na mundësohet një kalim vetë fjala pash, do më thonë është një fjalë e vjetër, e lashtë, që e ka kuptimin gjuhën tonë kalim ose ka përsim nga një gjendje tjetër, dhe kështu ne kremtojmë ato momente ku faktikisht një ka përsim të tilë nuk mund të bëjmë vetëm, por me dashurin dhe mshirën e Zotit që këndaj krijesave të veta të njerëzve, që lirumin nga keqja. Dhe kështu ne besojmë se fjalën e fundit në jetën e njeriut nuk e ka e keqja, dhe mëkati, por drita dhe jeta që është dhuratë e Zotit. Sigurisht ne kemi bërë gjatë ditëve, kemi shprehur urimet tona, edhe me këtë rast i përshëndes dhe uroj gjithë besimtarët krishterë për shumë motë Pashkët, dhe me qenë se është një thirrje që faktikisht jemi pak edhe ma human, ma të mien të njëni tjetërit, uroj që vërtet në këto soaza duke vepruar mirë, duke u munduar për të mirën e tafën, afërmëve tonë të krijojmë një ambient më të mirë, qoftë ai në ngushtë familjar, në qytet dhe më gjerë në shoqëri, ta kemi më të mirë, madje të njerëzimi është një familje përbashkë, një familje njerëzore dhe me vlera, me mirësi duhet të mundohemi që të ruajmë botën, edhe jetën, botën shpirtërore, po mënoj nga kontaminimet e ndryshme, se që janë nësat jemi të kanosën nga rreziqet e shumta, luftat e shumta, ka njerëz që janë në vujtje, padrejtësi sociale, gjitha këto që na nxisin vërtet, bëjmë apel që njerëzit të jetojnë dritë, ta çmojnë jetën duke dashur të afërmin e vet. Ferizaj njihet për tolerancë fetare, si vjet sirallëher brenda muajit të Ramazanit, u festua edhe për Pashkët. Lidhur me këtë, famulitari Mikel Sopi tregon se toleranca është thesari kombi shqiptar, teksa bëthirje për bashkëpunim mes njerëzve pa dallim feje. Gjithsesi, është një thesari pazavendësueshëm i kombi tonë që tradicionalisht ne shpesher i citojmë rilindasit që kanë qenë vërtet larg pams dhe kanë shkruar gjërat në këtë drejtim, por në fakt kjo është diçka që jetohet në jetën e përditshme të qytetarëve tanë. Sigurisht se i kemi kujtu dhe ju urojmë gjithë besimtarëve dhe të besimit islam, agjerim të lehtë, që Zoti ta bekoj jetën e secilit. Ne Zotin e kena si prind për bashkë, ta është dorusi jetës dhe vërtet çmojmë çdo krijesë në mënyrë më të veçantë, krijesën më të përsosur njerëzit, në emrin e Zotit që ti duam gjithë njerëzit të akceptojmë dhe të punojmë bashkarisht për të mirën e vendit, për një të ardhmen sa më të mirë të vendit tonë, të popullit tonë. Festa e Pashkëve nisi prej dje më 31 mars.